Nën prezencën e përfaqësuesve të Pentagonit e Departamentit Amerikan të Shtetit, ish komandanti i NATO-s Wesley Clark kishte dhënë intervistë 11 faqeshe për avokatët mbrojtës të Hashim Thaqit. Siç bëhet e ditur përmes një shkrese të mbrojtjes, kjo intervistë e tij do të elaborohet më gjerësisht dhe do të përdoret si provë edhe në dëshminë e tij që do ta jap fizikisht në gjykatorën e Hagës në anën e UÇK-s. Ndër shumë çështje, Clark aty flet për 78 ditët e bombardimeve të NATO-s ndaj caqeve serbe në vitin 1999, intervenim ky që çoi në kapitulimin final të Serbisë dhe çlirimin e Kosovës. Dëshmia e Clark do të orientohet gjithashtu në përshkrimin e përpjekjeve të NATO-s për zbatimin e marrëveshjes mes Richard Holbrooke e Slobodan Milošević të tetorit të vitit 1998. Pjesë qendrore e rrëfimit të Clark janë edhe ndër veprimet që ai ka pasur me UÇK-n si dhe delegacionin e Kosovës në Rambuje, e posaçërisht me Hashim Thaqin. Siç sqarojnë avokatët, ai paraqet vëzhgimet dhe përshtypjet e tij lidhur me mungesën e strukturës dhe organizimit të UÇK-s, si dhe mungesën e çdo komande apo kontrolli funksional. Përveç të tjerash, ai sqaron edhe mungesën e kontrollit që Hashim Thaqi kishte mbi UÇK-n, të cilin e përshkruan si figurë politike pa përvojë ushtarake, që ishte e padrejtë që sjelljet e gabuara të tjerëve t'i atribuoheshin atij. Clark në intervistimin e tij fillestar ka mohuar se krerët e UÇK-s kanë qenë të përfshirë në përpjekje për koordinim të sulmeve kundër civilëve serb apo pakicave tjera në verën e vitit 1999, pas lirimit të Kosovës. Dëshminë e tij Wesley Clark pritet ta fillojë me 18 ose 19 nëntor. I pari që dëshmoi për mbrojtjen ishte ish ndihmës sekretari amerikan i shtetit gjatë kohës së luftës në Kosovë James Rubin. Pas tij erdhi Paul Williams, këshilltari i delegacionit të Kosovës në Rambuje. I treti ishte John Duncan, ish këshilltari i Clarkut, dhe i katërti ishte Jack Covey, zëvendës kryeadministratori i Kosovës nga viti 1999 deri më 2001.